ndëruar pjesëmarrës, përshëndetje për mua ta hap këtë takim përkujtimor për dëshmorët e rënd në kryerje të detyrës që është e gjithë secilit prej nesh për çështjen që është çështja e qenies tonë shqiptare si detyrë dhe përgjegjësi e secilit prej nesh. E kryer plotësisht vetëm nga ata që janë dëshmorë. Si gjithmonë, takimet për t'i kujtuar dëshmorët janë takime në të cilat ata na kujtojnë këtë detyrë dhe përgjegjësi, si thirrje të cilës ne duhet t'i përgjigjemi, dhe se vetë digniteti ynë matët më shkallën e kësaj përgjigje ndaj thirrjes së lënë për detyrën që është përbashkët për gjithë ne. Çështja për cilën unë dëshiroj të flas është një problematik e programeve kombëtare shqiptare me një farë piknisje planin e aftësisë, por unë nuk të të ndaloj që atë në këtë pjesë të parë, si që është edhe njoftuar plan e aftësisë dhe plan programi kombëtar. Nuk do të ndalej shumë në planin e aftësisë, sepse planin e aftësisë nuk e pranon askush në botë përveç Parlamentit Kosovës, Qeverisë të Kushtetutës së Kosovës. E kam fjalën se planin e aftësisë nuk e pranojnë as miqt dhe as armiqt të shqiptarëve. Nuk e pranojnë serbët, as në Kosovë, as në Serbi, dhe alatët e tyre ndërkombëtar, e nuk e kanë pranuar as miqt dhe alatët tanë, sepse ata, si që thuhet, ka qenë një premtim që në qofë se Kosova e pranon planin e aftësisë dhe për në pjesë kushtetuese të vetën, atëherë do të pasojë njohja nga Këshilli i Sigurimit të pavarësisë për pavarësinë e Kosovës. Mirë, por në qofë se kjo nuk është e dokumentuar dhe publike, për qitë, por në qofë se ka qenë një si marveshje ose kontrat gentlemene, e thëmë gojarish, nga ndërkomtarët, një shta ndërkomtarët politikanë dhe tamë, atëherë miqë ndërkombëtarë nuk e kanë bajtë pjesën e vetë të premtimit, nuk kanë siguruar njohjen nga Këshilli i Sigurimit të pavarësisë së Kosovës, ndërkohë që pala shqiptare e kanë bajtë premtimin e vetë dhe e kanë bërë pjesë kushtetuese. Në këtë mos mbajtje të premtimit nga njëra palë në kontratë, pala tjetër, domthonë shqiptare, është krejt e liruar nga detyrimi kontraktual për ta mbajtur premtimin, sepse për kontrata është e zhbërë që kur njëra palë nuk e mban angazhimin e vetë në kontratë. Tani, derë se jo vetëm armisht serbët dhe alatë të tyre ndërkombëtarë nuk e kanë pranuar planin e aftësisë, por tani derë se nuk e pranojnë as miqt alatët ta ndërkombëtarë, sepse ata tani kërkojnë një aftësisë plus, pra aftësisë ka rënë poshtë për ta, është i papranueshëm për ta. E nuk të t'ndalim qatë, sepse thënë shkurt, plani aftësisarit është një plan ndërkombëtar për realizim në planit kombëtar të Serbisë, në basi e nëzorën Serbinë nga Kosova. Si që e ka thënë më drejt, Abdi Baleta që në fillim, plani aftësisarit ishte mënyra për ta futur Serbinë brënda Kosovës, në basi e nëzorën Serbinë jashtë Kosove në një moment pa durimi të ndërkombëtarëve për ndimorën ndaj sjelljes së Serbisë. E me qenë se nëzorën jashtë prej Kosovë në këte pa durim për të sjelljes së saj në Ballkan, atër plani aftësisari u formulua në atë mënyrë që ta fusë Serbinë brënda Kosovës në përmjet të gjitha atyre momenteve që janë bërë krejt të njohura nga lëvizjeve të vendosjeve që nërishë, të ndarjes teritoriale të Kosovës, të pjesëve që janë ekstra teritoriale, ose misione që janë ekstra teritoriale, të tjerë tjerë. Kjo është mënyra se si Serbia të vazhdoj të mbetet tani e pranishme brënda vetë Kosovës, dhe mënyra pra se si Kosova për mes planit aftësisë futet në Kosovë në basi ishte përzonë për e këtej ushtarakisht.
aq më tepër që duket sikur ndërkombëtarët e përzum ose nxorën jashtë Kosovës një lloj të veçantë të Serbisë, Serbinë Miloševićit, si shprehen ata. Por jo çdo lloj Serbie, dhe sidomos jo në qoftë se Serbia është demokratike, siç shprehen tani. Këto janë arsye, thash, pse nuk të ndalem shumë, sepse kur them është një plan ndërkombëtar që në fakt realizon planin kombëtar të Serbisë, kam parasysh se ai në mënyra të ndryshme e vendos dhe e forcon kontrollin e Serbisë në Kosovë. Dhe natyrisht që plani serb kombëtar, nacionalist serb, është të ruaj dhe forcoj kontrollin mbi Kosovën. Në këtë kuptim, kërkohet tani shtim i kontrollit serb në Kosovë përmes plusëve të një pasnishëm, dhe çdo plus në këtë plan sigurisht është një plus në shtimin e kontrollit të Serbisë në Kosovë. E në këtë kuptim, meqense pluset mund të shumëfishohen si seri e pafundme, atëherë kontrolli mund të shkojë drejt kontrollit secilin herë më të madh, secilin herë më plus kontrolli Serbisë. Përballë programit kombëtar serb, atëherë nuk është dhe nuk mundet me qenë ndonjë plan tip të asaj në kombëtar, por mundet me qenë vetëm programi kombëtar shqiptar, duke i kthyer gjërat atje ku kanë qenë tradicionalisht dy programe kombëtare përballë njëra tjetrës, plani kombëtar serb dhe plani kombëtar shqiptar ose programi kombëtar shqiptar për të njëjtën çështje, që ta kontrolloj Kosovën. Serbët apo shqiptarët. Tani, programe shqiptare janë me qindra. Individet subjekte politike i formulojnë dhe i kanë programet të tyre. Së cili program kombëtar shqiptar është i mirë, dhe së cili më i mirë se tjetri. Mirë po, si autorët, ashtu dhe subjektet politike, bartës të tyre nuk kanë mbështetje në popullsi, nuk votohen dhe shmangën, marginalizohen, skajohen në shoqëri dhe në politikë. Një interpretim i përhapur veçanërisht në media e kësaj sjellje shqiptare është se këto programe janë folklorike, patetike, fjalë të mëdha që i dinë edhe fëmijët, filozofi me kotë e kështu me radhë. Si duket duhet një program konkret, operacional, bindës, së është i realizueshëm. Si ideali një programi të tillë përmendet Çubrilloviçi, konkret i gatshëm për përdorim burokratik dhe shtetëror. Një e tillë thonë duhet edhe shqiptarëve. Mendimi im është i kundërt. Programet kombëtare shqiptare janë operacionale, konkrete, praktike, ndërsa që ka mundon, është filozofia ose ide trugual, subjekti trugual zush, si parakusht, që i bën ato të realizushme, ose jo, ma di që bën të realizushme, ose jo, qëfar do programi kombëtar. Është mungesa e qka nuk mundet me qenë brenda tyre, për drejtë sa janë operacionale. Veprus mbi dhe saj e një trugëlli, një subjekti që tani më do të duhej të ishte, ndërkohë që veprimit për bashkëndërtimin e vetë këti subjekti e bën programin teorik, filozofik, pedagogik, e përrjedhoj të rezistushëm nga lënda që tani më ka marrë një formë dhe i reziston reformimit. Pra, në thojza e meta themelore e programeve kombëtare shqiptare, ashtu si janë, operacionale, konkrete dhe realiste, është se të gjithë kërkojnë angazhimin e shqiptarëve, veprimin për realizimin e tyre, vullnetin drejt në vetë sakrifikim dhe vetmohim. Mirë po shqiptarët, ashtu si del nga ligjërimet mbizotruse, akademike, politike dhe deri mediatike, mendojnë
qërësisht se truali i subjektit duhet me qenë frika. Prej këtej, refuzimi i vetmohimit dhe mëtej dëshira për vetmohim, për vetmohimin e tjetrit për ne si zëvëndsus i unit tonë. Parimi kësaj dialektike të pohimit pa vetmohim është dinakria. Themeluar në parimin e dinakris, subjekti shqiptar bëhet dukje, subjekt gjoja, kimse, do më thënë, subjekt mashtrus ose pseudosubjekt. Në manifestimin e vetë fenomenal e praktik, parimi i dinakris është mashtrimi ndërkombëtarve, do më thënë popujve të tjerë, jo shqiptar, që të sakrifikojnë vetën për realizimin në programit kombëtar shqiptar. Mashtrimi ndërkombëtarve bëhet i mundur, si pas kësaj logjike, nga vetë mashtrimi, nga dukja, sikur, kinse, gjoja, në rast në projektit dhe programit kombëtar, nga mashtrimi për qëllimin, duke e fshehur qëllimin, duke thënë nuk duam bashkimin kombëtar e të trojeve shqiptare në një shtetë të përbashkët. Në qofë se ne, subjekti shqiptar, i themi jo programit tonë kombëtar, atër ndërkombëtarët nuk dje pse do t'i thonë po, do të sakrifikojnë vetën për te. Ky besim vetë themelus shqiptar, kthjellon mungesën e mbështetjes prej tyre për programet e subjekteve politike që i thonë po qëllimit, programit kombëtar, i cili po bëhën dy shekuj që është aty, por pa mbështetjen shqiptar. Themeluar mbi parimin e dinakrisë, dhe më thëmë veprimit mashtrus, pa të shimë që mashtron dika. Në ratë të parë, mashtrohet qenja që është si pas parimit vetë, ose ka si parimit vetë. Vetë themeluar gjërësish në bikë të parim, veprimit dhe politika të ruetjes vendos, të ruetura vendosmërisht këto 100 vjetë të fundit, shqiptarët kanë betur të nështruar ndaj popujt të tjerë, të coptuar si kombë e teritor në nëzotrimin edhe të popuj më të veqet, pa folur për dështimin e ndërtimin e shëshis shtetit politikis e tjë. Kam betur të shgënyrë, të gënyrë dhe të mashtruar në të gjitha përqëmërit. Dëshmi së parimi dinakris, dhe më thënë mashtrimit, funksionon vërtet, por vetëm përqenjen që është si pas parimit të vetë, e jo mbi qenit jashti të cilat do t'i mashtrojnë. Rezistencë ndaj reformimit të vetës, reformimi punëtimi, parimi dinakris, do më thënë veprim i qëllim shumë mashtrus, do të ruaj vetën në përmjet vetës, do më thënë dredhive dhe mashtrimeve të tjera. Një t'il ka të bëj me arsyën pse jemi mbledhur sot, për kujtimin e ty të shmorve, ndërminjërat të tjerë, që vetmohuan për një program kombëtar shqiptar për kundër një planin ndërkombëtar të realizim të pjesëshëm të programit kombëtar se. Dëshmorët janë kundër të ajparimit të dinakris dhe kështë kundër tyre. Prandaj si pas vetës, të gjitha fitore të programit kombëtar shqiptar janë arritur në përmjet ti, këti parimit, nga dinakria, nga ata që i kanë thënë jo, shka i ka shtyrë popujt të tjerë të i thonë po, programit shqipa. Nga kjo këndë vështrim, e drejta e përdorimit të flamurit, autonomia e Kosovës, republika, pavarësia, janë arritur nga ta shqiptarë që i thanë jo se cilës për i tyre. Nuk janë arritur sa e vetmohimit të atyre që i thanë po se cilës, vetmohimi që i bërë dëshmorë. Për ne, arritja e çdo hapi në realizimin e programit kombëtar është thaje po së tyre dhe mbështetjes popullore të saj. Thaje po flamurit, po autonomisë, po republikës, po pavarësisë. Ka qenë kjo po që ka vënë në lëvizje popujt të tjerë të mbështesin edhe nëse para saj kanë qenë jo e tyre. Ka qenë ky vullnet pohus shëshuar me vetë mohimin që ka përcaktuar dhe
përnalësuar çështjen shqiptare duke përfshirë në lëvizjen e nxitur prej tij edhe të popujt edhe të popujve të tjerë pa e mashtruar dhe pikrisht pa e mashtruar. Në këtë mbështetje nuk janë ndjerë të mashtruar as të përdorur për të qenë vetja në vullnetin dhe vendimin e vet. Mirë po, në mënyrë dinake tinzare, krejtë si pas natyrës së vetë, parimi dinakris do të mashtroj sikur çdo hap i vogël për e rëndësishëm, ka realizimi programit kombëtar shqiptar është arritur sa e ti, sa e fshehje së qëllimit, mashtrimit të ndërkombëtarëve dhe rënë në tyre në gratëve në tonë, atë sa të vetë sakrifikohen për qëllimin tonë të fshehtë. Dredhi për të bindur shqiptarë se bashkimi kombëtar arrihet nëse dhe nga ata që shpallin se nuk e duan dhe veprojnë kundër atyre që shpallin se veprojnë dhe në vetë mohim se e duan. 100 vjetë më parë u shpall pavarësia Shqipërisë. Shqipëria ishin 4 vilajete. Do u sërgjëri në vetë mohim për caktimin e teritorit atëllët, shqiptarët ja lanë ndërkombëtarëve, këta ambasadorëve, ambasadorët ja treguan Shqipërinë shqiptarëve, më pak se gjysën e saj. Që atëherë shqiptarët që pranuan e pranojnë për caktimet e Shqipërisë prej ambasadorëve dhe ndërkombëtarëve, paraqiten si diplomat të shkathët, politikan të zgjuar, intelektual të zgjuar. Ata që janë të gatshëm deri në vetë sakrifikim dhe luftë armatosur për bashkimin e Azerit nga kushtuesit serb, grek e tjera, paraqiten nga kjo elitë politike dhe akademike si të papjekur politikisht, aventurier të dëmshëm për Azerit. Më shumë, si agent të Serbisë e Greqisë, sepse si pas tyre, Serbia dhe Greqia në përmjet agentëve shqiptar u kërkojnë shqiptarëve të luftojnë kundër Serbisë e Greqisë për shlirim në toka shqiptare. Kështu ka ndodhur prej 1912 deri në 2012. Me Hasan Prishtinën atëherë deri në UÇK të Kosovës, Maqedonisë dhe Luginës së Preshevës. Sot. Mbas 100 vjetësh veprimi mbi këtë parim të dinakrisë, shqiptarët gjendën të coptuar në sfundim të popujt të tjerë, të quar për para vetëm asa e kanë qenë kundër ti në vetëvendosin autentike, në vendimin për vetëmohimin që të pohohet komi. Ankesat e sot në së kuptë nuk ka një program kombëtar shqiptar, janë ankesat se nuk ka një të tilë që nuk u kërkon asnjë sakrificë, asnjë vetëmohim shqiptarve, por u kërkon popujve të tjerë ndërkombëtarve duke i supozuar ata si të mashtrueshëm e të përdorshëm prej shqiptarve që nënkupton konceptimin e vetës si më të mençur se gjithë ata. Aq të mençur sa janë prapa gjithë atyre, më të papajisur se të gjithë ata, në kërkim deri në të shprim të mëshirës së tyre, ndjenjes së tyre të drejtësisë, që të përdorin pajisjet të tyre që të realizojnë projektin tonë dhe detyrën tonë. Ndërkohë, mençuria jo në vërtet të të ishte në të vërtetën e vetë, po të heqim dorë nga parimi dinakrisë, të vendosim vetën në autenticitetin tonë të vërtet, në detyrën e vetë sakrifikimit për lirin tonë. Në një program që e përmban angazhimin shqiptar, ndaj përgjegjësisë që i vjen nga të qenët shqiptar, si përgjigje për angazhim dhe në vetëmohim, në një program që na jep identitetin, na bën ne një sot nga qëllimi që është në të ardhmen, si detyra që vjen në të sotmen, nga e kaluara lënë trashëgiminë dhe ardhmja si qëllim. Identitet që nuk vjen as nga e kaluara, sa nga ardhmja si qëllim që na bashkon tërheqshëm ka vjetja. Programet dhe subjektet kombëtare janë, madje është një i program. I vetëmi që ka mungon është subjekti i gatshëm të apohoja në përmjet vetëmohimit, si të shmorët që na kujtojnë këtë. Është subjekti që e reformon vetën nga qenja e themeluar në parimin e dinakrisë të racionalitet i frikës primordiale të gjallëses të subjekti i sinqert, autentik, themeluar në parimin e lirisë. Lafti të shmorëve.
të nderuara familje të dëshmorëve, e nderuara familje dëshmorit Arben Xheladini, e nderuara familje dëshmorit Non Balaj, zonja dhe zotrin, profesor të nderuar të praneshëm, ju veprimtar e qytetar, si dhe pjesëmarrës në demonstratën edhe të shkurtit, të nderuar të praneshëm. Unë nuk mund të flasë për Arben Xheladinin dhe Mon Balen. Thjesht nuk është e mundur të flitet për ta. Apo më sakt, nuk është e mundur të flasësh vetëm për ta. Nuk është e mundur të flasësh për filan dëshmorin. Sepse dëshmorët nuk janë individ. As persona, vetëm ne jemi të tillë. Ata janë kategori universale. Prandaj kjo fjalë imja do të merret si homazh për dëshmorët në përgjithësi. Për sa kohë që dëshmorët janë tërsi organike. Të flasësh për dëshmorët veç e veç, do të thotë t'u avrasësh atyre përjetësinë dhe universalitetin. Ai individ që nuk e ka rrezikuar jetën e vet, mund të pranohet si person, por ende nuk e ka arrit vërtetën e këti pranimi si vetvedije e pavarur. Këto fjallë i ka shkruar një filozof para më shumë se 200 vitesh, për të gjithë ata që e kanë vendos lirin për para jetës. Dëshmorët jo vetëm që e rrezikojnë jetën, ata e japin atë. Filozofi ka shkruar për ta për para se ata të lindin. Shtrohet pyetja, si është e mundur një gjë e tillë kur ata nuk janë njohur mes vete. Kjo është e mundur sepse ata janë universal. Por universalitetin koha është iluzioni i domosdoshëm i neve dekatorëve. Ne jemi të veçantë dhe për ne nuk ka shkruar ende askush. Ata janë para nesh sepse janë pas nesh. Ata janë përpara, atje ku duhet të arrijnë. Ata janë brapa, duke na shtyrë. Ata janë brapa, duke qenë përpara, sepse ne jemi ata që jemi shkutur. Koha e kuptimi kanë kohje të kundërta. Ne jemi koha, ne ecim në kohë. Apo më mirë, ne jemi brenda kohës. Ata janë kuptimi. Sa më lartë që janë prej neve si ku. Ata janë pika e përputhjes absolute të së shkuarës me të armën. Ata janë e shkuara që e bën të armën dhe armja që përmbushet për mes historisë. E shkuara nuk është realiteti që shduket. E shkuara nuk shkan. Ne do të shkojmë të e shkuara. Për mes të armës. E kaluara pra nuk zhduket, ajo kalon në për ardhëmëri. Përse armëja quhet e ardhme? Pra, në gjuhën shqipe, ajo që do të vi. Kush vjen në për mes të armës? E armëja është ardhje së shkuarës. E armëja vjen në histori. Ata janë mbi ne, sepse janë përfundinesh. Ata janë të qilit, sepse janë të tokës. Thellë në tokën e ardhejot. Më mëdhejt quhët toka, ku më karën koka, thot një vargjë që a jupit. Ata janë ngritur, sepse kanë rënë. Ne jemi të sipërfaqes. Njerëz sipërfaqësorë. Vetëm ata janë të thellë. Ata janë ideja, ne jemi realiteti. Ata janë përcaktues, ne jemi të përcaktuar. Spinoza, që është një filozof cilën unë e dushon, i dallon dy koncepte. Natura naturans dhe natura naturata. Natura naturans është aja që përcakton. Natura naturata është aja që përcaktuar. Ne jemi të përcaktuar, ata janë përcaktuar.
Në detin e trazuar të historis, ata janë fanari, aty ku Spironca e përpjekje se gjenë tokën e sigur. Po si ndoqëm ata, do të fundosim. Ata janë rruga, por edhe qëllimi. Ata janë piknisja, por edhe përfundimi. Gjaku është gjakim. Gjaku është gjukim. Ata janë aktualisht të gjallë, kurse ne jemi potencialisht të vdekur. Ne mund të vdesim, ata nuk mund të vdesim. Sepse ata janë si Feniksi, rilindin vazhdimisht për mes brezave. Ata janë të sigurt, ne jemi të rrezikuar. Ne maksimalisht mund të tradhtojmë vetë vetën, por jo breza. As të ardhmen që u takon dëshmorët kumit. Ne mund të humbim vetë vetën. Ata nuk humbin kur. Ne mund të devijojmë. Ata kur. Ne duhet të vendosim. Ata kanë vendosur. Ne duhet të kemi mirë. Ata e kanë mirë. Ata janë absolut. Ne jemi relativ. Ata nuk varen domosdoshmërisht nga ne, kurse ne varemi domosdoshmërisht nga ta. Ata janë shënjusi, ne jemi shënjuari. Ata janë interpretus, ne jemi të interpretuar. Për çdo njeri dhe në çdo qast, kuptimi jetës është vdekja. Vdekja vula jetës, ajo e rumbullakson jetën. Ajo e nënshkruan jetën. Solomoni thoshte se askush nuk duhet të ndihet i lumtur për para se të vdes. Por njerëzit e thjesht vdesin për i vdekjes. E kur njeriu vdes nga vdekja, jeta bëhet vizitim. Njerëzit e till e vrasin jetën, kurse dëshmorët e ngrisin jetën. Ata vdesin nga jeta. Dëshmorët e vrasin vdekjen. Njerëzit e zakonshëm robrohen nga jeta, dëshmorët çlirohen nga vdekja. Dëshmorët janë i vetmi kolektivitet, jo cinik. Ata kur nuk të kërkojnë që ti të vdesësh. Ta kuptosh vdekjen si qëllimin më të lartë, pa i ky është cinizëm i padurushëm. Dëshmorët kur nuk të çortojnë pse nuk e vdekur. Bile të gjithë dëshmorit vdesin ashtu që vdekjes t'i japin fund një herë për gjithmonë. Ata janë të vetmit altruist absolut. Ata vdesin që të tjerët mos vdesin. Duke u përjetësuar vet, ata e përjetësuin bashkësin pro kombin e tyre. Ashtu që kombit mund të jetoj për gjithmonë. Dëshmorët nuk e përçmojnë jetën. Jeta është gjëja më e vlefshme. Dëshmorët e duan jetën. Bile kështu shkruan një dëshmorë në një poezi të tij, Bahri Fazli. Dhe e japin atë pikërisht pse është e çmueshme. E japin jetën e tyre personale, sepse për ta një tjetër jetë është ajo të cilës duhet të shërbejmë. Kjo është jeta bashkësisë. Jeta atyre që nuk jetojnë më dhe janë histori, si dhe jeta atyre që ende nuk jetojnë dhe janë ardhmëri. Jo jeta ime, por jeta e të gjithëve. Hannah Arendt shkruan dikon për historinë si kujtesë, dhe thot që historia ka lindur me Odiseu. Odiseu, pasi kishte përjetuar gjithë ato vujtje dhe peripeci, duke u kthyer në Itok, kishte ndaluar në një vend ku nuk e njenin dhe me veshët e tij po i dëgjonte rrëfimet e të tjerëve për të, po që nuk e njenin. Ai ishte bërë pjesë e mnemozines. Kishte dalë nga vetvetja dhe ishte objektifikuar në mbamendjen e njerëzimit. Dëshmorët nuk janë kështu. Nuk është se kategoria në cilën jetojnë dëshmorët është thjesht mnemozina. Ata janë më shumë.
Ata janë projekt, duke vendosur për vetën e vetë, duke vetë vendosur për atë dheun, ata tashmë kanë vendosur për neve. Ata nuk janë demokratik. Kanë vendosur tashmë dhe kanë vendosur për ne. Ata kanë vendosur për ne, por pa ne. Ata nuk të lënë të zgjallësh. Sepse korniza për brenda të cilës ata të vendosin duke vetë vendosur, është zgjedhje transcendentale në çdo qast dhe për çdo situatë. Kur kanë vendosur të përpiqen, ata janë betuar për neve. Por kur kanë rënë, ata neve na kanë bërë betim. Ne jemi betimi i tyre. Faleminderit. Angazhimi i Amnesty International në rastin e 10 shkurtit. Me 15 shkurt, 5 dit pas demonstratës, organizata Amnesty International publikoj deklaratën e saj parë me cilën dënon të vrasjen e Mëmbalajt dhe Arbenzi Laginit nga policia Unmikut dhe plagosjen e mbi 80 njerëzve të tjerë. Krejt ndryshen nga Unmiku dhe deklaratat e tjera zyrtare të bëra ato ditë, Amnesty e përshkoj në mënyrë të qartë demonstratën e 10 shkurtit si të padonshme dhe i bëri thirrje Unmikut që të ndërmarrë një hetim transparent dhe të paanshëm. Amnesty e nxiti Unmikun të mos harojë se në bazë të vetë udhëzimeve të OKB-s, plumbat e gomës nuk do të përdoren asnjëherë, përveç në vetë mbrojtje ose për mbrojtje të tjerëve nga kërcënimi real me vdekje ose me plagosje të rëndë. Amnesty gjithashtu shtoi se në vetë udhëzimet e Unmikut thuhet se këta plumba nuk do të përdoren në distanca të vogla e as për çelluar si për bejë. Vetëm disa muaj më vonë, në Korek, Amnesty e dënojë riadhësimin e njësitit policor Romon Tunmikut të dyshuar për krime, duke kërkuar që atyre të hiqet imunitetit. Që prej shkurti 2007, në djetra deklarata dhe letra dërguar Unmikut dhe qeverisë rumune, Amnesty ka bërë thirrje të vazhdueshme për një hetim penal të pavarur dhe të paanshëm. Ajo ka kërkuar nga sekretari i përgjithshëm i OKB-s që të heqë imunitetin për lëndëve të Unmikut dhe zyrtarëve të dyshuar si përgjeth për vrasjet dhe lëndimet e shkaktuara atë. Ajo ka kërkuar që qeveria rumune t'i kthej policët e dyshuar për vrasjen e Monit dhe Arbenit dhe për plagosjen e rënd Zenedit, Mustafës dhe Hysniu. Ajo ka kërkuar që të merren masa disiplinore ndaj zinxhirit komandues të Unmikut. Ajo ka kundështuar pengesat e vazhdueshme që Unmiku u ka bërë familjeve në kërkimin e tyre të drejtësisë nëpërmjet panelit këshillues për drejtat e njerëzit të Unmikut. Këto kërkesa janë bërë pjesë një fushate botërore të organizatës Amnesty International, gjatë së cilës mija letra ankesash janë dërguar Unmikut, si dhe letra solidariteti familjeve Bale dhe Gjelaginit. Gjithashtu, Amnesty është e pare që kritikoj gjykimin e Albin Kurtit nga Unmiku. Ata vunë në pahë natyrën politike të këti gjykimi dhe pa drejtësinë e ndalimit të gjatë të Albinit në paraburgenës. Që është më e rëndësishmja, me 10 djetor 2007, Amnesty nxori një deklarat me titullin Albin Kurti, pa di me motive politike. Në të thuhet, Amnesty International është e brengosur se gjykimi Albin Kurtit, udhëheqësit televizijës jo qeveritare vetëvendosje, nuk përzhvillohet në harmoni me ligjet që aplikohen në Kosovë ose me standardet ndërkombëtare për gjykim të drejtë. Albin Kurti po gjykohet nga një panel gjyqtarësh ndërkombëtar në Prishtinë. Amnesty International është e brengosur se kjo padi dhe ky gjykim deri më sot duken të politizuar, në këtë rast edhe me mungesë pavarësie gjyqësore. Deklaratat e organizatës Amnesty International, veçanërisht atë ditë dhe gjatë muajit shkurt, korrekt dhe djetor 2007-ës, kanë luajtur rol vendimtar në krijimin një pasqyre objektive për demonstratën e 10 shkurtit. Në fund, do të doja t'ju lexoja një paragraf të shkurtër nga deklarata e dytë e organizatës Amnesty International e bërë me 9 korrekt 2007 e tituluar Policët rumun dhe Unmiku do t'jap llogari për vdekjen e demonstruesve në Kosovë.
Në të Amnesty thotë, policët ndërkëmtarë që marrin pjesë në operacione ndërkëmtare dhe janë të dyshuar për shkelje të drejtave të njeriut, nuk do të lejohen që të ikin drejtësisë duke u fshehur prapa kufive kombëtare. Komuniteti ndërkëmtar është ngarkuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s me mandatin për rivendosjen e sundimit ligjit dhe respektimin e drejtave të njeriut në Kosovë. OKB-ja dhe vendet pjesëmarrëse do të marrin masa për t'i vënë para drejtësisë të gjithë ata që janë përgjegjës për shkelje të drejtave të njeriut, për veprime kriminale ose të padrejta. Është e rëndësishme që bashkësia ndërkombëtare në Kosovë zbatoj standarde më të larta ndërkombëtare dhe të mbështetë sundimin e ligjit në Kosovë në mënyrë që drejtësia të vihet në vend dhe të mos ketë anshmëri në vendosjen e drejtësisë. Dje, Amnesty publikoi edhe një deklaratë tjetër me titullin Kosova ende në pritje të drejtësisë për vrasjet e shkurtit 2007, në cilën ajo përsërit kërkesat për llogaritje. Dhe vërtet, 5 vjet më vonë, ende jemi duke pritur që UNMIK-u të përmbush madje edhe një kërkesë të vetme të Amnesty International. Faleminderit. Vjetë shkurtin do të kujtojmë jo vetëm si një demonstratë ku shqiptarët kundërshtuan padrejtësinë politike, ekonomike, sociale që po ju bëjnë, por edhe si angazhim konkret politik. Para 10 shkurtit, ne organizuam tubime të shumta në përfshatra e lagje, shpërndam fletushka, vendosëm afishe, bëm thirrje publike në bësheshet e qyteteve, prezentuam 6 padrejtësi të planit atësarit. Ndarjen etnike për mes dezentralizimit, eksteritorialitetin që mundohet në atjetësoj historin, shumicën e dyfish në kuvend që nuk në një vendimet e kuvendit, protektoratin ndërkomtar që nuk në një pot njëjtat vendime, shuarjen e të mëkës si pasuse të uqëkës dhe borgjin e jashtën të sërbis cilin duhet të paguem ne. Angazhimi jonë për demonstratën ishte njoftimit gjithve me këto 6 padrejtësi të planit atësarë. Ne ishim të bindur që se cili që e lexon të atë plan nuk do të pranonte, përveç politikanëve të shitur, kuptohet. 10 shkurtin se cili aktivist do të mbaj në mendin e ti edhe për përgjegjësinë madhore që kishte se cili. Ne pritëm demonstruesit nga të gjitha qytetet e Kosovës dhe jo vetëm të Kosovës. Marshuam paksisht deri në bllokimin e dhomshëm policor. Gjatë tërë kohës, kujdeseshim për mbarvajtjen e demonstratës. Më 10 shkurt, ne ishim aktivist kujdestar të demonstratës, ishim aktivist që organizonim aksion simbolik, ishim mjek që kujdeseshim për të lënduarit, dhe ishim fotograf e kameraman që dokumentonim dhunën që për ushtrohoj. Duke qenë kështu, më 10 shkurt, ne ishim në mbrojtje të vullnetit politik që për shkelet edhe sëtë, interesit ekonomik që po zhvlefsohet për dit dhe historisë tonë kombëtare që po mundohen të na tjetërsojnë edhe sot. Faleminderit. Unë jam bërë aktiviste e lëvizjes vetëvendosje në vitin 2006. Pasi që kisha marrë pjesë në një tubim ku diskutohet për çështjet të cilat i përmendi Valtini, e të cilat ishin në thelbi i demonstratës. Në 10 shkurt 2007 ishte hera parë për mua që unë isha në një demonstratë. Atë ditë isha caktuar si kujdestare. Demonstruesit ishin të qetë dhe ndëgjonin fjalimin e Albin Kurtit. Por pas përfundimit të fjalimit të tij, situata ndryshoi krejtësisht. Policia ndërhyri për të ndërprerë demonstratën paqësore të lëvizjes vetëvendosje dhe për një qast shesh u mbulua nga gazi lotësjellës. Ndëgjuam sa të shtëna, e më pas kuptuam që ato të shtëna ishin e plumba gome. Me 10 shkurt, pushteti kishte përgatitur planin kriminal, i cili bënte bashkë dhunën politike me brutalitetin njerëzor. Policët UNMIK-ut ishin urdhëruar që të godisnin demonstruesit me të gjithë arsenalin e tyre. Me 10 shkurt, dhuna policore ishte shvenuse, me që rast u vranë dy demonstrues, do flagosën mbi 8 ditë të tjerë. Duna e ushtruar mbi demonstruesit me 10 shkurt ishte e ndryshme. Demonstruesit me 10 shkurt u rrahen masivisht,
urahen individualisht, urahen unë ndoqë në përrupë të qytetit, ata të cilët rrisnin vetëvendosje, urahen u arrestuan, ata të cilët i bartënin të plagosrit dhe u vrahen. Faleminderit. Dhuna policore atë ditë nuk mbaroi në sheshin Nëna Tereze dhe në rrugët e Prishtinës. Ajo vazhdoi edhe pas shtypjes brutale të demonstrantëve. Në orët e mbrëmjes, ne ishim në zyren e lëvizjes dhe vendosje në qytetin Pejtan. Pamjet që më ndiqnin nga demonstrata ishin ato të Gjelalit, duke ndihmuar një demonstrues të përgjakur, me të cilin unë jam më vonë kur ai u bë bashkëaktivist i ynë, Zenel Zeneli. Më shpërfaqëshin fytyra e plagosur e Liburnit, shumë demonstrues të lënduar dhe skena për mua të pakuptimta të rrahjes së qytetarëve. Pasi që përfunduam konferencën tonë për media, diku pak para orës 19, duke i dëgjuar lajmet, u dëgjuar një brik. Uluni, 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 asë një levizje. Njësit specialit SHPK-s u futën furishëm në zyrën tonë, dhe me sprej, lotësjelës dhe me shufra gome, pasivizuan çdo aktivist që bënte edhe lëvizjen më të vogël. Albinin e nxorën dhunshëm nga zyra, dhe tek masi që mori secili polic konfirmimin që është arrestuar Albin Kurti, ata u tërhoqën. Lajmet e orës 23 na njoftuan se kishte edhe demonstrues në rrezik jete. U tha se njëri nga ata po dërgohej me helikopter për në Shkup. Të nesërmën në mëngjes, morëm lajmin për humbjen e Albinit dhe të mohut. Po natë mbrëmje, për derisa aktivist të lëvizis vetëvendosje në sheshin Nëna Terezë organizonin homazhe për dëshmorët e kombit Arpengjë Ladini dhe Mon Balaj, policia vjedhur azi në ertheu zyrën, me klaçketën të gjitha materialet të rëndësishme të lëvizjes. Në ditët në vijim, në po të njëjtë mënyrë, u thyen dhe u plaçketën zyra televizjes gjithandej në për Kosovë. Aktivistët arrestoheshin kudo që identifikoheshin. Përsekutimi i lëvizjes dhe dëndosje ishtë jashtëzakonshëm. U desh që aktivitetin ton të zhvendosnin në përshtëpi private. Atu shkarkoheshin video materialet e demonstratës, përgaditej gazetave dëndosje dhe përgaditeshin aktivitetet për ndërë të rëndëve. Dhuna sistematike, më vjetë shkurt, në ditët dhe në javët në vazhdim, shpërfaqi planin e grupit unitetit që të ndalë televizim e dëndosje. Mirë po këtë qëllim nuk arrit. Demonstrata e 3 marsit dhe aktivizimi njerëzve të rinj në televizim e dëndosje dëshmoj të kundërtën. Televizja u forcua. Në vitin 2007, unë isha vetëm 17 vjeç. Këto që i treguan Valdrini, Mirvetja dhe Arnori, unë nuk i kam përjetuar si për ata, sepse atë kohë nuk isha aktivist. Ishte 2 ditë pas 10 shkurtit, pra më 12 shkurt, ditë e hënë, dhe unë përshka janë shkollë si zdo ditë tjetër. Asgjë jashtëzakonshme nuk vrej atje përveç faktit që nxënësit si diskutonin për demonstratën si diçka spektakolare që s'kishte lidhje fare me jetën tonë. Kështu dhëtë vazhdo në të gjithë ditës, po të më zvinte atë ditë në orën e 5 arsintarja geografisë, arsintarja minimë. Ajo kështë një fëtyrë të vrejnë, për tëse kështë marë vetëm për ato që këshin dodhur në vjetë shkurt. Ne habiteshim me qëndrimin e sajnë në orën e mësime. Pasta ajo dikur në ngritë, fillojit nga fleste. Ajo në e shpjegoj gjëre gjatë vjetë shkurtin, dhe si qëpar do të tështë në të vërtet ajo që kështë ndodhur. Dhe vetëm atëherë, në orën e 5 të mësimit, dikun nga gjysë me asajnë, ne mbajtëm një minut heshtje. Do të ketë qenë minuti më dhe me thënës për ne. Në fakt, pas ka qenë minuti i këthesës në cilin ne filluam të ndëmi politikisht. Dhe shumë pak kohë deshtë pas taj që ne të bëheshim aktivist e të angazhoheshim. Ndoshta Simoni Arbeni të angazhoheshim edhe ne për lidin kolektive. Zëri lëvizjes vetëvendosje, i Moni dhe i Arbenit atë ditë,
Ishin e vërteta që na përcolli pastaj ditëve në vazhdim, javëve në vazhdim dhe muajve në vazhdim. Fakt, ajo vërtet na përcjell edhe sot. Demonstrata kundër 6 pikshit, më gjetën mua, shokët dhe shoqet e klasës sime, shumicën e gjimnazistëve, dietra mira qytetarë duke protestuar. Thirrjet tona ishin të së njëjtës gjuhë me thirrjet e atyre demonstruesve në ditë të shkurt. Pastaj, ne u bëm aktivist dhe vazhdojmë të angazhohemi edhe sot. Neve na prim trimëria dhe sakrifica e monit të Arbenit, na prim koncepti i një drejtë, na prim vullneti për qendrim.